Edhe një skandal korruptiv nga në vëmëro dhe Këtë herë në Ministrinë e Buqësis, Filtaris dhe Ekonomisë e Ujrave, është denoncuar nga zëvëndës Ministri i kësaj Ministrie. Ilija Sërbinovski ishtë deputet nga radhët e vëmëro dhe Vëmë pëmënesë dhe u dheqës një sesë rajonale të Ministrisë e Buqësis në qëtetjën e manastirit, ka keqëpërdorur funksionin shtetror. Të pak të në kështu për e të tonë zëvëndës Ministri i Buqësis, Filtaris dhe Ekonomisë Ujrave, Lupqë Nikolovski. Rasti i Ilja Sërbinovskit është një shembull klasik i keqpërdorimit të institucioneve shtetërore për qëllime partijake para zgjedhjeve. Jasi Nikola Gruevski ish përblen komandantët e vetë me punësime, subvencionet e larta dhe tokë shtetërore bujqësore me konsensione që mund të mund përbës tyre të kushtëzoj bujqit. Deri me tani, këta funksionar nuk ndiqeshin penalisht. Aroganza u dhecit të njësis rajonale të ministris në manastir, Ilja Serbinovski, vetëm dëshmonë se përgjecit e mbështesin atë në vend që ta sankcionojnë. Si pas e Nikolovskit, në skandale është përfshire dhe bashkëshortja Ilja Serbinovskit, Slobodanka Serbinovska, e cila si vërënare e firmës se desile në manastir ka fituar 25 hektar tokë shtetrore, vëqësore në në koncesion. Familia Serbinovski, si pas në Delkovskit, janë fajtore dhe për përmbytjet e shkaktuare në rajonin e Pelagunis, ku ata i kanë keqpërdore dhe mjetet financiare bugjetore, ku vetëm për firmo në dheqor nga gruje e Sërbinovskit i andar 1.118.000 denar dhe se skandali me përmbytjet është bërë i qëllim shëmë. Këto dëshmite dhe në paramedjave për skandalin korruptiv, Lupqën e Delkovski dëshmoje edhe me dokumente të cilat flasin për skandalin.